Në emën të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, ju njoftoj që meqense u zhvotu rezoluta që kërkuan për mbështetjen e policisë në tri pika jashtëzakonisht të rëndësishme, si grup parlamentar i Partisë Demokratike refuzojmë të marrim pjesë më tutje në punimet e kësaj seance. Konsiderojmë që sot për sot nuk ka gjë më të rëndësishme se sa të ishim bashkë në mbështetjen e policisë së Republikës së Kosovës. Po ja përkujtoj, edhe rezolutën që kemi votuar javën e kaluar, ku jemi zotuar në mbështetje të plot të institucioneve litë zbatuse, ajo tash më s'ka kur farë vlere, kur vje puna të angazhimi unë direkt në mbështetjen e policisë së Republikës së Kosovës. Dhe në anën tjetër, edhe njerë po ju përgjigjem sa i përket marrëveshjeve ndërkombëtare. Në momentin që ju jeni të gatshëm, tulim edhe të diskutojmë datën e zgjedhjeve, edhe ne do të jemi të gatshëm, tulim edhe të diskutojmë për mbështetjen e gjitha marrëveshjeve ndërkombëtare.